Ekipet serbe të kërkimit kanë gjetur 4 trupa të pajet gjatë operacionit për gjetjen e atyre që u zhdukën kur një bark me migrantë u fundos në lumin Drin që ndan serbi nga Bosnia. Në bregun e lumit policia gjeti 18 të mbijetuar, mes të cilëve 3 fëmijë që kishin arritur të dilnin me not. Në momentin e fundosjes në bark mendohet të kenë qenë 25 migrantë. Ishin autoritetet bosnjake ato që informuan kolegët e tyre serb që gjatë natës barka me migrantë ishte fundosur në Drin në përpjekje për t'u larguar nga Serbia drejt Bosnjës me destinacion vendet e BE-s si Kroacia, Austria dhe më pas Gjermania. Serbia është nga vendet kryesore tranzit të sa ashtu quajturës rruga balkanike, për mes të cilës migrantët përpiqet të shkojnë në territorin e bllokut evropian. Më shumë se 1 milion persona nga Azia Afrika kanë kaluar tranzit në Serbi drejt BE-s që nga fillimi i krizës së refugjatëve në 2015. Numri i tyre ndërkohë ka rënë gjatë viteve të fundit dhe në gjysmën e parë të 2024-s, autoritetet serbe kanë regjistruar 10.389 kalime të tilla, 70% më pak se njëta periudhë e vitit të shkuar.